Mirëmbrëma të ndëruar shikues, mirë se erdhët në edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës së 23. Kryeministri në detyrë Abdulla Hoti ka reaguar për kritikat që përshkojnë në adresë të LDK-s, si e vetmja partia e madhe që ende nuk është përcaktuar se me kë do të kandidojë për kryeministër në zgjedhjet e ardhshme. Përmes një reagimi në Facebook, ndër të tjera Hoti ka përmendur edhe vrasjet e zyrtarëve politik të LDK-s, duke thënë se partia i ka mbijetuar kohës së represionit serb, duke organizuar institucionet e Republikës së Kosovës. Si pas Hotit, LDK tash e ka sfidën e radhës për të mos e lënë, siç ka thënë ai, Kosovën të rrëshqas drejt autokracisë, izolimit dhe regresit. E gjatë ditës, deputetja e PDK-s Blerta Adeliu Kodra ka adresuar kritika ndaj ty partive që ka qeverisur vetëvendosje e LDK-s. Si pas saj, qeverit Kurti e Hoti besin më të dobëtat që ka pasur ndonjëherë Kosova. Kosova do të mbaj mend qeverin më të dobët në të njëherë, qeverin me e të shkurt, qeverin e cila ka ardhë në pushtet me premtimet se do të bëjmë rekullin, dhe cila për 5 muj ka negociu për të ardhë në pushtet, pasaj qytetarët janë dëshmitarët më të mirë të asaj që kemi pa gjatë kësaj kohë, gjatë kësaj periudhe një vjeqare, kur çfarëdo që do të mbahet mend është mungesa një stabiliteti politik në vend, izolimi i vendit, prishja e Kosovës me aliatët, premtimet megalomane që përfaqësues të qeverisë i kanë pas gjatë fushatës zgjedhore edhe kur kanë ardhur në qeveri dhe dështimin e mashtrimin e madh që dy partnerë të koalicionit e kanë bërë duke braktisur vullnetin e qytetarëve të Kosovës. Ndonë se zgjedhjet e jashtëzakonshme janë afër, institucionet ende nuk i kanë darë buxhet KQZ-s për organizimin e tyre. Në mënyrë që procesi zgjedhor të jetë sa më i suksesshëm, kryetarja Valdite Daka kërkoi që të shfrytëzohet afati maksimal kushtetues për shpalljen e zgjedhjeve të reja parlamentare. Kryetarja e KQZ-s Valdite Daka ka kërkuar që të shfrytëzohet afati maksimal kushtetues për shpalljen e zgjedhjeve të reja parlamentare, që ato të organizohen në mënyrë sa më të suksesshme. Natyrisht që na do të presim datën e shpalljes së zgjedhjeve, por gjithsesi unë kisha dashur me ja vu parasysh të gjitha institucioneve relevante që të shfrytëzohet afati maksimal i dhënë kushtetues për datën e shpalljes së zgjedhjeve natyrisht, sepse mos të harrojmë që jemi në ditë para vitit të ri, pra i kemi festat shtetërore të cilat tashmë janë para nesh, ne ende nuk i kemi një buxhet të alokuar, as të aprovuar me sa e dijone. Antari i lëvizjes vetëvendosje në KQZ, Sami Kurteshi, ka kërkuar që KQZ të krijojë një aplikacion për regjistrimin e mergimtarëve për zgjedhjet e reja që pritet të mbahen në fillim të vitit të ardhshëm. Muaj më marr mend se për 20.000, 30.000, 40.000 ose 50.000 votues do të më shtyp krejt ato letra. Edhe do të më pas resurse njerëzore me kontrollu ato krejt. Aplikacioni elektronik është domthonë diçka që na ka ofru teknika. Ndërsa antari i LDK-s në KQZ, Sami Hamiti, ka thënë se çështja e krijimit të aplikacionit është duke u trajtuar në komisionet e kuvendit të Kosovës. Sepse unë e di që ajo ka shku në për komision edhe një prej elementeve pikrisht është kjo që të krijohet mundësia ligjore për atë. Antari PDK-s në KQZ, Arjani Telshani, ka deklaruar se mbështesin se cilin iniciativ që ka për qëllim lehtësimin e regjistrimit dhe motivimit të diasporës. Edhe unë pres si përfaqësuesi PDK-s që jo vetëm ti mundësohet votimi diasporës, por në anën tjetër edhe tu garantohen pra vene të kenë dhe vene të rezervura me cilat do të përfaqësohen në parlament. Por unë besoj që kjo është zgjidhja më e mirë. Drejtori i zyrës për regjistrimin e partive politike dhe certifikim, Yll Buleshkaj, ka bërë të ditur se ka një interesim të shtuar për regjistrim të partive politike dhe iniciativave qytetare. Në Partinë Demokratike të Kosovës, sot ka aderuar ish analisti politik Faton Abdullahu. Kandidati për kryeministër i kësaj partie ka thënë se PDK është shtëpi e madhe për kuadro intelektuale. Ushtruesi detyres së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, njëherë është edhe kandidat për kryeministër të Kosovës, Enver Hoxhaj, e ka prezantuar aderimin e Faton Abdullahut, i cili i është bashkuar Partisë Demokratike të Kosovës.
Hoxha i ka thënë se PDK është një shtëpi e madhe që së bashku me procesin e reformimit të brendshëm, po hapet edhe për intelektualet jashtë partisë. Sot Kosova gjendet një udhkryq të madh politik, ekonomik dhe social, nga brenda po kërstohet nga populizmi dhe nga qeverisja dopt, nga jashtë po goditet UÇK-ja dhe po goditet shtetësia e Kosovës, dhe asnjëherë nuk ka pas nevojë më shumë se sa vitet e fundit që këtë vend ta udhëheqë Partia Demokratike e Kosovës dhe në talmë ta udhëheqë unë qeverinë e Kosovës si mandatar për kryeministër. Tutje Hoxha i ka thënë se PDK do të garojë në këto zgjedhje në aliancë të gjerë me qytetarët e vetme për të ruajtur shtëpinë dhe për të rimkëmbur Kosovën. PDK-ja do të garojë në këto zgjedhje me një aliancë të madhe dhe të gjerë me qytetarët të Kosovës dhe mbi gjitha edhe me ekspertë të fushave të ndryshme. Gjatë kësaj kohë po i kthehemi bazës, po ndëgjojmë pulsin e tyre, po i ndjejmë kërkesat e tyre, me qëllim që të krijojmë një blok sa më të gjerë opozitar për ta parandaluar zhbërjen e shtetit të Kosovës dhe për ta kthyer Kosovën në binar të duhur edhe të zhvillimit ekonomik. Faton Abdullahu ka deklaruar se një nga arsyet që po i bashkohet PDK-s është se kjo parti ka hapur dyert për ide të reja, për njerëz të rinj, për ndryshime të mëdha. Se unë i besoj vlerave të luftës, unë i besoj ushtrisë çlirimtare të Kosovës. PDK më ka bindur sot më shumë se kur, se aty ku ka populizëm, PDK ja kthen pragmatizmin. Aty ku ka frikë dhe hezitim, PDK ja kthen guximin. Aty ku ka zhgënjim, PDK ja kthen shpresën. Abdullahu ka thënë se PDK-si është bërë një hile e madhe pasi partia po hynë në garë zëdhore edhe pa kryetarin e saj Kadri Veselin, por që punët e filluar mbar nga ai, idet për reformat e ndryshime, strategjin për të luftuar krimin e korupcionin dhe riparimin e raporteve me aleatit e vendit, do t'i shtyje për para me forcë se kur kryeministri ardhshëm i Kosovës Enver Hoxhaj. Ndrojmë temë të informacionit. Kuvendi i Kosovës ka miratuar në lexim të parë projekt ligjin për bugjetin e vitit 2021. Seanca u karakterizua kryesisht nga përplasjet ndërmjet LDK-s dhe vetëvendosjes. Në mesin e 64 deputetëve që votuan pro bugjetit, ishin edhe ata të Partisë Demokratike të Kosovës. Me 64 vota pro, ka kaluar në lexim të parë projekt buxheti për vitin 2021, vetëse para votimit, ky projekt buxhet përplasi ashpër për deputetet e LDK-s me ata të vetëvendosjes. Atësharën e juj që e keni dhezë ju kësha lutë aman, mos na e pështilni me interes nacional, sepse interesi nacional dhe interesi madhor është duke u dëshifru jashtë zakonisht mirë në këto ditë edhe me vendimin e gjykatës kushtetuese. Paranoja e sharrave, e thikave dhe shpatave mbitore të vazhdon. Kjo paranoj, kjo smundje psikike po shkatron këtë vend. Ju të nderuar koleg, me këto paranoja e britma e klithma në këtë kuvend, po të ndoni të terrorizoni këtë popull. Ministria në detyre financave Hikmete Bajrami kërkoj që bugjeti të votohet në mënyrë që të funksionojnë institucionet. Projekt bugjeti për vitin 2021 është me rëndësi vitale për qytetarët e Republikës së Kosovës që të votohet sot. Të nderuar deputet, ky projekt bugjet tani po votohet dhe po kërkohet të votohet në mënyrë që të mos blokohen institucionet e vendit. Në PDK patën kritika të shumta për projekt buxhetin, megjithatë theksuan se nuk do ta pengojnë funksionimin normal të shtetit. U tregua që nuk ka qenë froz fjalia ne jem opozit e partive në pushtet po ju e shtetit. Këtë dëshmuam e këtë do ta dëshmojmë edhe sot. Thirrje për votim të buxhetit bën edhe AK Enisma. Kretë Kosova e din që po shkojmë zgjedhje edhe pak kanë rëndësi qofshin ato qëndrimit pozites apo të opozites, me rëndësi është që kuveni Kosovës sot, po duke që edhe kolegë deputet kanë vullnet me e kalu projekt buxhetin edhe kjo është një lajmë i mirë.
e konsiderojmë të nevojshme dhe njëkohësisht kërkojmë nga gjithë deputetët e Parlamentit të Republikës së Kosovës dhe votimin e projekt ligjit për buxhetin e vitit 2021. Në lexim të dytë, projekt buxhetin për vitin ardhshëm, ligjvënësit pritet ta votojnë nesër në orën 14. Për projekt buxhetin e vitit 2021 ka folur edhe kryeministri në detyrë Abdulla Hoti gjatë vizitës në Krushë të Madhe të Rahovecit. Para banorëve të atjeshëm, Hoti premtoi mbështetje institucionale për familjet e personave të zhdukur. Kryeministri në detyrë Abdulla Hoti beson se kuvendarët do të miratojnë projeksionet buxhetore për vitin 2021, që sipas tij janë të mirë të qytetarëve. Tepër e rëndësishme që të mos e fillojmë vitin ardhshëm pa buxhete miratuar. Sigurisht ligji për financat publike neve na lejon që të përdorim 1/12 e buxhetit për janar dhe mandej 1/12 edhe për shkurt, po do të jetë vështirë që ne të çojmë përpara edhe masa tjera për të mbështetur qytetarët edhe biznesin. Me sa kam pa, ekziston një disponim tek shumica e grupeve parlamentare në kuvend që buxhetit të kalojë. Hoti ka komentuar dhe deklaratat e Albin Kurtit, se vetëvendosja në zgjedhjet e ardhshme do t'i marrë 51% të votave. A i beson se LDK-ja është favorite fal punës së qeverisjes në 7 muaj. Punë që i kemi bën nga qëshori, kur e kemi marrë detyrën, deri më tash, janë punë që një qeveri, si kur e ajo që ishte para neve, për një mandat të plot, nuk do të kishte mundësi t'i krynte dhe unë besoj që qytetarë do t'a vlerësojnë këtë dhe unë jemi bindur që ne jemi favorit kryesor për të fituar këtë zgjedhje. Këto komente kryeministri Hoti bëri gjatë vizitës në Krushë të Madhe të Rahovecit në prag të ndrimit të viteve. Ai vizitoi varrezat e dëshmorëve dhe martirëve të këtij fshati, ku ende mungojnë 64 persona të zhdukur që nga marsi 99-s. Sot në prag të festave ne jemi këtu për të tregu mbështetjen e qeverisë së Kosovës ndaj gjithë paqetërve anëkënde të Kosovës. Në Kosovë janë identifikuar deri tani në këtë periudhë të gjysmës së dytë të vitit 11 mbetje mortore. Në Serbi ka ndodhur varreza 5 ku janë gjetë mbetje mortore dhe do të vazhdohet më tutje. Është momenti i fundit që të gjithë së bashku, duke i harruar qëllimet partijake, momentale të politikës ditore, të bëhemi bashkë dhe të arrijmë që çështën tonë të shenjtë ta ngrisim atje ku ka vendin gjithsesht ku e meriton. Hoti vizitoi edhe kooperativën bujqësore Gratë e Krushës. Kan marrë mbështetje edhe nga donatorët të tjerë dhe ne do ta plësojmë pjesën tjetër në mënyrë që menjëherë në mujtë e parë të vitit tashëm të kenë gjitha kushtet e nevojshme për të kryer punën në kushte pak më të mira. Gratë që kanë sfidu me vetveten, kanë luftu me mbijetesën dhe t'japëm një kahje të mirë Kosovës dhe gjithë vendit tonë. Kjo ka qenë gjithmonë motivi jam që të punoj të veproj për Kosovën, t'i rrisë të mirë dhe t'japëm kontributin këtu ku neve na duhet. Kryeministri Hoti premtoi se në vazhdimësi do t'i përkra Gratë e Krushës. Prokuroria themelore në Mitrovicë ka autorizuar policinë e Kosovës që t'i nisë hetimet lidhur me vaksinimin e djeshëm në veri. Ekipi RTK-s ka qëndruar atje gjatë gjithë ditës, por nuk ka vrejtur që vaksinimi po vazhdon. Për disa ditë me radhë është raportuar nga mediat kryesisht serbe se vaksinimi me vaksin anti-Covid ka filluar në veri të vendit. Është thënë se përveç Zveçanit, Mitrovicës e Veriut, edhe në komunën e Zubin Potokut të hënën pritet të filloj ky proces. Ka 5 ditë që në komunat në veri të vendit Serbia ka filluar procesin vaksinimit për pakicën serbe. E këtu në Zubin Potok ndonë se është paralemruar që një proces i tillë të filloj sot. Si pars personelit mjekësor, kjo gjë nuk ka ndodhur dhe nuk janë në djeni për një gjë të tillë. Ndërkohë që hetuesia e Republikës së Kosovës tashmë ka filluar hetimet se prej ka kanë ardhur këto vakcina. Punojnë si të shëndetësor në shtëpinë e shëndetit në Zubin Potok nuk pranuan të flasin. Unë me të vërtet nuk di asgjë. Unë jam në shërbim të urgjencës, ashtu që mund të kërkoni personin përgjegjës të shtëpisë shëndetit nesër. Krejt që ka të bëjë me vaksinën, nuk di asgjë. Për dallim nga stafi mjekësor, banorët serb në këtë komunë janë në dijeni që vaksina do të vijë. Po dushëllë nësë.
Ja sam veç në spisku, ne. Jam e gëzuar, grupi i parë ka qenë deri në moshën 70 vjeç dhe un nuk kam qenë atë listë dhe me të vërtetë nuk kam qenë informuar. Djali më ka thirrë gjë dhe më ka thënë që ju kam regjistruar në regjistrin për vaksinim ty dhe baban dhe mendoj që kjo është në rregull. Megjithatë ka prej tyre që në asnjë formë nuk do ta marrin vaksinën edhe nëse u jepet mundësia. Nuk e pranoj, sepse në vitet e 70-ta, kur e ka marrë vaksinën kundër variolës, më është entur dora. Unë nuk jam i semur, jetoj në fshat. Ndërkohë, Prokuroria Themelore në Mitrovicë ka filluar procedurat për hetim. Zëdhënës i këtij institucioni Valon Preteni në një përgjigje me shkrim i ka thënë RTK-s se Prokuroria Themelore Mitrovicës ka autorizuar policinë e Kosovës që të grumbulloj informata për këtë çështje. Kryeministri në detyrë Abdulla Hoti në një postim në Facebook ka thënë se kanë ngritur shqetësimin për hyrjen ilegale të vaksinës kundër COVID-19 në Kosovë, pa procedura të rregullta të importit apo donacionit për produktet medicinale, për të cilat nuk dihet as origjina. Ndërkohë ka vazhduar rënja e lehtë e rasteve të reja të infektimit me COVID-19. Në raportin e Institutit të Shëndetësisë Publike thuhet se gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 8 raste të vdekjes me SARS-CoV-2 dhe 181 raste të reja, ndërsa janë shëruar 407 persona. Deri tani numri i të vdekurve në Kosovë nga virusi korona ka arritur në 1317, ndërsa raste aktive janë 9515. Ministria e Jashtme në detyrë Meliza Haradinaj Stubla ka nisur sot vizitën zyrtare në Republikën e Turqisë. Shefja e diplomacisë kosovare do zhvilloi një takim me homologun e saj Mevlut Çavoshullu, duke e vazhduar më pas me takimin e delegacioneve. Në këtë takim pritet të diskutohet për zhvillimet me interes për të dy shtetet, përfshirë zhvillimet rajonale dhe ndërkombëtare, si dhe për situatën e vështirë pandemike, me theks të veçantë bashkëpunimin për sigurimin e vaksinës anti-Covid. E Ministria e Mbrojtjes mbajti konferencën e fund vitit në të cilën folën, siç thanë ata, për sukseset e tyre. Ministri Anton Çuni tha se së shpeti do të antarësohen me të drejta të plota në konferencën e kartës së Adriatikut. Pavarësisht pandemisë dhe shkurtimit të buxhetit, Ministria e Mbrojtjes ka përmbledhur me sukses aktivitetet e vitit që po lëm pas. Ministri i Mbrojtjes Anton Çuni, derisa ka numruar të arriturat e ministrisë që ai drejton, tha se njëra ndër to është edhe pjesëmarrja në konferencën e kartës së Adriatikut, për çka është shprehur i bindur se së shpejti do të ketë antarësim të plot. Kemi avancuar me sukses dhe tranzicionin dhe krijimin e kapaciteteve të para funksionale të mbrojtjes së territorit. Jemi në proces të përmbylljes me sukses të plot të rekrutimit të 400 ushtarëve të rinj, duke ngritur përqindjen e përfaqësimit të komuniteteve në 8%, si dhe duke ngritur përqindjen e gjinisë femërore në 11%. Ministri Çuni tha se krahas planit të arsimit brenda vendit kanë pasur edhe suksese ndërkombëtare. Kemi përfaqësuar Ministrinë e Mbrojtjes dhe forcat tona në konferencën e kartës e Adriatikut, A5-SHBA, me status të antarit vëzhgues. Ku së shpeti shpresojmë të antarësohemi si antar me të drejta e përgjegjësitë plota, si dhe për herë të parë në iniciativën e bashkëpunimit të mbrojtjes së Evropës Qendrore. Ai po ashtu theksoi se FSK-ja për të 9-ën herë është shpallur institucioni më i besuar nga qytetarët. Krye diplomati i shqiptar Gent Saka i ka shkruar në Facebook se ka zhvilluar një bisedë me kongresistin amerikan Elliot Engel. Saka i ka deklaruar se kongresisti Engel e ka siguruar se do të punojë ngushtë me administratën e Joe Bidenit për t'i dhënë vëmendje të duhur Kosovës, Shqipërisë dhe shqiptarve. Falëndërues e mirënjohës për çdo gjë që ka bërë për ne deri më sot, nga kundërshtimi i regjimit të Miloševićit deri te mbështetja e kryesisë shqiptare të OSBE-s, ka shkruar mes të tjerash Cakaj.
Ambasada Amerikane në Kosovë shpreson se funksionalizimi pikalimit kufitar mes Kosovës dhe Serbisë do të tregoj shpet rezultate. Në një postim në Facebook, thuhet se ndërtesa e përbashkët e financuar nga Bashkimi Evropian në Merdar u bë plotësisht operacionale më 24 dhjetor, kur autoritetet sërbe u zhvendosën në strukturën e përbashkët. Si pas ambasadës Amerikane, fal BE-s dhe partnerit të saj implementues zyra e kombeve të bashkuara për shërbimet e projekteve, të gjitha kursit janë të hapura për biznes. Ambasada e konsideron këtë përpjekje si hap për para në lehtësimin e tregtisë dhe transitit midis vendeve. Komisioni Evropian ka ndarë sot 70 milion euro nga instrumentet e para antarësimit për t'i ndihmuar vendet e Ballkanit Perëndimor që t'i sigurojnë vaksinat kundër koronavirusit nga sasia e dozave që janë prositur nga shtetet antare të Bashkimit Evropian. Këto mjete janë shtesë krahas atyre që BE-ja ka ndarë për programin e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, përmes të cilit shumë shtete të rajonit dhe të botës do të furnizohen me vaksina. Mjetet e ndara do të përdoren për t'i bler vaksinat për grupet parsore nga 6 prodhues me të cilet Komisioni Evropian ka marveshje, por edhe për pajisjet e nevojshme në rajon për programin e vaksinimit. Kosova është pjesë e programit COVAX dhe autoritetet në Prishtinë kanë thënë se presin që të sigurojnë vaksina kundër koronavirusit për 20% të popullatës nga ky program. Banorët e disa fshatrave të Kosovës ditëve të fundit janë ankuar për mungesë të energjisë elektrike. Reduktimi ka pasur edhe në disa lagje të komunës së Fushë-Kosovës. Këto ditë të ftohta banorët e Fushë-Kosovës po i kalojnë shpesh pa rrym. Reduktimet e ashpra të energjisë elektrike ditët e fundit po shkaktojnë edhe të lashe tjera. Problemet moje po kemi rrym shumë. Bundohet ka 2-3 orë të s'ka. Dikun manalt në loze, manalt edhe 10 dite mbo ki nuk ka. E shumë kjo, katastrofë, vjen, nolet, vjen, do më në dike dhe senet e rrimë të mund. Kena shumë probleme, banesa, s'ka mundësi me tjetë, më ngru me tjetë zemë. S'ka sa gjakë, as kur gjakë, shtu që nuk e di. Edhe bizneset ankohen që mungesa rrimës po s'jel dëme. Ditët e fundit, mjaftë që kemi pas probleme me pandemi, tash është shkaktar edhe rrima. Që po na shkakton tepër probleme. Thon kohën 2 orë deri në 3 orë nuk kemi rrymë, që edhe terminet duhet të mu anulu komplet. Rrymë është shkaktar që java që erdh, mas shumë ti 2 herë ditë, 3 herë ditë, nalë, nuk e di çka është problemi, edhe është pak e dëpë, se di çka është problemi. Ndërka Shkec në një përgjigje me shkrim sqaroi se, pavarësisht se në Fushë-Kosovë është ndërtuar rrjeti i ri elektrik, këtu ditë janë paraqitur disa probleme teknike, por tashmë janë rregulluar. Shkec ka siguruar banorët se do të kenë furnizim pa ndërprerje me energji elektrike. Probleme me rrymë kanë edhe në lagjën e Sherretëve në Ferizaj. Mungesa e energjisë, si dhe tensioni ulët, banorëve po shkakton dëme të mëdha në pajisjet elektrike shtëpiake. Ata protestuan para Kecit. Me vetëm një fazë të furnizimit me energji elektrike dhe atë me tension të ulët, po ballafaqohen dy rrugët e lagjës së Sherretëve në Ferizaj. Bastriu Gzmali thot se tash e disa vite ka probleme me rrymë, por që problemi kryesor është paraqitur në këta dy muajt e fundit, duke pasur prishje të shpeshta të pajisjeve shtëpiake dhe se generatori është alternativa kryesore për furnizim me rrymë. Do më mëna dy vjetë një 5-6 herë këmë ndru lavatrice, këmë ndru friza. Problemet janë katastrofë, shijet vetë që përmi 65, këtu asë një herë asë në 2 notës 100 zvjetërin. Në 2 notës me orë me motë është 94, 85, vidin është 65. Nëse kemi një rast një djorë lave të smukë, dhëtë me bonin në halim, që ashtu është me fibrosistike, asë me slavizatër nuk e qenë atë në halimin. Dhëtë me bonu vetë me generatër. Banorët e kësaj pjese shumë herë kanë dërguar peticione dhe kërkesa tek organet kompetente, por që ende nuk është bërë një zgjidhje. Unë këtë problem e kina që 2 vjetë. Një 5-6 herë kina bënë peticion, kek, i na shku, për 10 herë i na shku atje. Veç në kanë thonë, hajdi mas një mujve, kur ta shek i kita rësysh me mja punë një trofë, du të mja ndru trofën se kanë ndru kërheqë. Gjatë protestës së fundit të zhvilluar sot para zyrave të Kecit në Ferizaj, banorët e kësaj ane thanë se pas bisedimeve të zhvilluara, u është premtuar atyre që mbrenda pak ditve do të ketë një zgjidhje për këtë problem.
Bashkëdhjetarët që kanë ardhur në Kosovë për pushime, lobi euroatlantik që vepron në Gjermani nëpërmjet një komunikate ka folur për sfidat e emërgimtarëve si pasojë e pandemisë, si dhe ka kërkuar që të kenë kujdes duke respektuar rregullat e IKSHP-s. Në komunikat thuhet se viti që po e lëm pas ishte të jetë i vështirë edhe për mërgatën shqiptare. Pandemia pengoi ardhjen e ADV dhe ka ndikuar në mirëqenien e të gjithëve. Edhe në aspektin politik, Kosova është përballur me kriza politike të cilat shpresojnë që do të kalojnë shpejt dhe do të kthehemi drejt një uniteti më të gjerë dhe progresit të gjithëmbarshëm kombëtar, thuhet në komunikatën e tyre.